Ήσουν εδώ κοντά τα διαδράκια που βίνει και τα φερμέρα του κτέλη. Βίνει και κοιτάξει, βίνει και όμως βίνει δεν κομμάρτ. Είχε με φώτο, κοίτα. Bypass είχα εδώ, τα παιδιά, τα παιδιά. Γιατί bypass είναι δούμε τώρα τα σκεπτόρια. Αν στο δόμι, στην κάκη είναι κουρ. Να τα φύγουμε στον κομμονικό άρθρο του στουάρ. Δεν το στουάρ με αστάξιν μέτρο. Και ώστε κοίτα με κοστή μπιτσεκλέτε με. Πού είναι εδώ. Να το φύγουμε. Τα μπέλη. Këto shkallët janë bërë që në kam lënë kujtim se i kemi, kemi nga të parë. Tani... Këtë rështë në bëna kalasë. Tani këtu sfida është pas gjithë infrastrukturës që është sistemuar. Po? Oh. Fillojmë tani ndërhyrën e brëndshme. Projekt është gati, oh. Që është shpit brënda. Po? Oh. Që fillojmë të kthejë në objekte të integruara pa i prekur nga ana e si mos krijojmë problem social aty që kemi folur po të jetueshme, por duke bërë ndërhyrje që i sjellin në një formë që e kthejnë këtë kalan në motor të zhvillimit ekonomik. Këtë e këtë qartë ti, po them edhe në një atraksion fantastike, mi pamja arkitektonike me element tradicional, por edhe modern. Sepse nuk mund t'i prishim. Këtu janë këtë elementet, balkonada lartë, këto platformat që dalin për gjithë spektaklin e natyrës. Dhe këtu jemi tashi tek situata. Kjo është situata aktuale me këto tara, këto paçatie me këto siç janë bërë mbas viteve 90. Këtu deri gjithë ashtu do jetë një perl këtu, që do kthehet tamam në një resort turistik, por i banorëve që këto shtëpi do i kthejnë në struktura mikpritje, bujtina të vogla, dhoma. Jetojnë aty, vjen dikush me një dhomë, kalë mëngjesin, del, shikon gjithë panoramën. Shiko që ndërgjyresh. Po, këtu ka qenë një garnizon e Aliut, është këtë pjesa anës veriore. Këtu punë të Aliut i këti, unë flasë për pjesën të vatë. Ku ishte këtë? Është dhe një gjë tjetër që do bëhet, si të bëhet në kalan e turis, që këtu do filloj tani edhe sistemi ndryqimit, që të është nabën, këtu e tjetë me gjithë ndryrët restauruse, që të ishte ajo e grave kërë, Ja, si jo. Është kuba që shkohet një... Jo, po kjo dritarja... Jo, nuk ajshë në ato që shkohet në bëni sejri grave. Nuk janë në ato sejri grave, po mirë. Tashi këtu shiko që ndo, këtu jemi në infrastrukturën e përfunduar dhe këtu jemi tashi në influencën arkitektonike të Bathorës. Kjo tashi e gjitha do kthehet me sistem, për shumë këto lloj portash, këto lloj gardesh do hiqen gjitha. Edhe do një investim për shtëpit me buxhetin ton, për këto shtëpi. Ja. Që do kthehet ndryrje në struktura që të në të integruara me gjithë trashimikë. Dhe këtë loj hekurash, këtë loj gardesh, këtë loj muresh, do pasurohen gjitha. Por këtyre do t'i rritet vlera e pasurisë. Absolutisht. 2 fish, 3 fish, 5 fish. Do këta tani ata ka kruar dhe kuptojnë se kur
vetëm si ide. Kam në fillim u duaj shumë të gjithë këto pastrohen. Me të mbrojnë investimin po. Pastrohen, krijohet gjithë, shikoj, prapë është gjithë një kryevepër e fshehur pas llozhurave. Gjithë ato do pastrohen. Këtu shtiqin, këtu shtiqin, këtu Të këtë projekt një dy, tani? Ani gjerë që duhet të bërë. Gjerë që duhet të bërë. Projekt duhet të marë. Duhet ardhur këtu dhe duhet të marë metër për metër, godin për godin, element për element, dhe duhet të bërë inventarin. Për shumë duhet. Kjo këtu, dhe ishë. Kjo rruga këtu që ka këtu, duhet të sistemohet. Porta tjetër do hiqet, çfarë lloj murature do ndërtohet, çfarë lloj portash do bëhen, duhet hyrë edhe këto elemente, se këta kanë shumë porta hekuri, që pa portë nuk do rrim. Që i duhet dhënë ca element që... Shiko. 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 Ajo është autentike, është. Po pra, shiko bukur. Nëse që nga thua e... Autentike, po ndërkohë... Shqisht në pak, të merikon në shumë, po që shqisht e qëtë. Po, autentike, po ndërkohë ajo qatia lartë, së është autentike. Stanon. Që ajo duhet hequr, edhe duhet gjetur të exact forma që të bëhet. Dhe këto gjithë të elemente do ruhen, ndërkohë këto gjithë të do pastrohen, që të bëhet. Dhe tjetra dhe që do të në folë, me ta të shërë, do në fola. Ka kam bërë të ojgën e spatimë. Gjithë shtyllat hiqen, gjithë telat hiqen dhe tjetë. Tu do të pysh komplet në një perl të ardhur nga kohë e vjetër që ka dhe element kohësare, se s'kemi si shbëjmë, por ama që janë... Do të kishim kënajsi? Po. Të hyrë? Demokratë e minë e pahallë. Duhen sa demokratë për mos marë në qysh. Si jemi. Si jemi. Si jemi. Jam e kënaqëm e këtë punë të katërëve. Kryetari bashkisë. Po, për të shtuja, pa tjetër. Vetëm në baj lafit, në baj kangela. Këtë dua unë, jam shumë jashtu, se unë jam kandidat për në Majkosh tani, jam 75 vjeshë, unë kam ashtu, po, tua lëm këtyre të rinjive. Si kem për... Kujtim, urdhore. Mbaj mirë këtë. Po vetëm jemi ne të dy, prandaj. Mbaj mirë këtë, në të gjohë mua, mbaj mirë këtë, se po mbajt e mirë këtë dhe 25 vjetë tjera i ke këtu, të sigurë. Të të gjohë anë, se të po pisa me ta. Ne që të bëllënë, basi që për infrastruktura kërësore, të një për dhe projekti të jeqë këto tela e shtylla të kohës e elektrifikimi këtu. Dhe gjithë sistemi i OSHE-s tu të bëhet të shkojnë në top. Dhe pastaj, projekti është bërë gati, projekti për fazën e dytë, do t'i heqim të gjitha këto garde, mure, këto plakat që keni vënë këtu etj. Dhe do t'i bëjmë tradicionale. Edhe shtëpisë, si që keni, pa e prekur, po do t'i vendosim element tradicional, po modern në t'jene në kohë, që marë një dhomë, ha një mjesë në duar të zonjave këtu e ikim shofin natyren. Tu komandant, kërë e problem se dikut e vjetë shtëpi janë të hipotekuara dhe në bazë investimit që kemë folë bashkë do t'i legalizojmë dhe do t'i hipotekojmë të gjithë të banese të bërë në kalasë. Po, sigurisht. Kjo është një, me thënë është edhe një shqipë. Tu ideja është që ne mos prishim asë një shtëpi, nga këto që janë ruajtur, sepse rrugët janë hapur, gjithë janë pastruar, tani shtëpit do qëndrojnë siç janë, do legalizohen, do jepen hipotekat, dhe ndërkohë do bëjnë ndërhyrjet me fondet tona për t'i kthyer në një lloj uniformiteti pavarësisht formës që kanë dhe për t'i dhënë një karakteristikë edhe pjesës brendshme, që kur thysh mos jetë vetëm muret e kalas, por tjetër edhe gjitha, pra pa këto portat e hekurit e pa këto, po edhe kanjë ta duhet të jenë konceptuara në mënyrë uniforme, me 2-3 tipologji, jo vetëm me një tipologji ndoshta, por kjo është çështja e arkitektëve. Edhe këto baçet e vogla do ta bëjmë këtu. Që
qytet. Ti vetëm mbaj mirë këtë, kaq detyrë. Ke asnjë detyrë. Faleminderit. Jo, përreqaves. Përreqaves. Faleminderit, që bëni më të mirën. Tani, ka dhe më mirë gjithmonë, po ne bëjmë sa mundem, ne bëjmë sa duam. Bëni më shumë se lëm pa bërë. Po gjëra që na thënë, na duket sikur do na do bëni të mirë. Patjetër. Po e bëm një pjesë apo jo? Jo, po. Të shumë. Pa pasat, pa pasat. Respekt. Falë shumë. Ju pafshim. Jo, si se faj, e një të pasë. Po ishte të ishte në banë Do të bëjmë dhe më mirë. Vedem pak durim. Ja, kjo tash është kjo. Kjo ja, si duhet të ngjashim kjo është tia punës. Prandaj tash ne themi çfarë bëjmë, e bëjmë atë që kemi. Gjithë elementë e gurit janë ruajtur. Patjetër. Edhe një sistem më shumë kjo. Nuk mund të rri tani. Mund të restaurohet, po patjetër. Kjo në këtë rast ky kush është pronar këtu do ta përfitojë si hapësirë shtëpie. Si jeni? Mirje? Si dukeni? Rdo? Dhe zona e përret. Janë asete turistike në për të ardhmen e të kjo qytet, kjo bashki, këto zona do të kesh zhvillim të paparë në tërë të 30 vjetë. Merit personalet tuaja në drejtimin e qeverisë, një kohësisë në menagjimit prefekt që i bëni këti shtetit Republikë Shqipërisë. Qëmë gjithë shumë të zërisi, nuk jetë në sushë. Unë jam i 90, përtej 90, tani një kërkes kisha. Tëra bizneset janë aty zoti kryeministër, tëra bizneset sepse kundra projektit nuk jemi, sepse zhvillime do të vitë pa dyshim me projekte dhe rekonstruksione, po edhe me investime, si që po i prekin të tërë qytetarët, tërë shqiptarët. Dhe një merak tjetër që diskutuam aty më poshtë në fakt. Një sekondë. Gjithë banesat këtu e diskutuam me kryeministrin dhe me specialistët, se nuk jam unë specialist. Gjithë specialistët, inxhinier, arkitekt, banesa problem social do përpiqemi të mos krijojmë. Faleminderit. U vazhdimi projekti së Viktoria. Ja urdhë. Karburant tash i rrit kalas sigurisht. Duhet tani karburant rrit kalas. Ja urdhë. Karburant. Kjo është pika karburanti, tani kjo ka dalë vendimi, ja urdhë. Kjo është vazhdimi, përfundimi i vazhdimit. Kjo është pjesë e projektit të rrugës Banes Kalas dhe vazhdimi i shtëpitorit. Kjo tani kjo sjell ekonomi, sjell punësim për qindra njerëz edhe qindra njerëz këtu janë këtu po të them ekonomi të punësim dhe sjell pastaj të ardhurat për bashkinë të bëjë investime të tjera. Tani nuk mund do të rri peng një karburanti apo një ndërtimi në murin e Kalas gjithë zhvillimin. Kjo është absurd tani. Do të ikin gjithë. Okej. Okay.